Jetojmë në Ballkan, në vendin ku edhe gurët ngjajnë si thesare, që pak ti prekësh fillojnë në trëfejnë me slotësh për të shkuar në tokës ku janë. E ashtu me slotëve të ngjallin dhe mëshuri, të coptojnë zemrën, të gjunjëzojnë ndaj sakrificave të asaj toke, që kur su ndalë së rrjedhur i lartë, sepse në Ballkan, në vendin ku detet rebelohen ndaj autoritetet të maleve, kombi shqiptar nuk ndalej së gdhendur i legenda mbi ata gurë, se kush janë paraardhësit e betejës së këtij malësori shqiptar. Shqiptarët që duan të njohin veten përmes shkuarës duhet ta dinë, njëri si prisi i shqiptarëve e tjetri si pasha, të dy gdhendën mbi gurët e Shqipërisë dëshminë e natyrës së egër dhe kryelartësinë e burrnisë së moshme shqiptare. Sigurisht nuk harroj ta relativizoj paralelizmin, i cili më shumë se paralelizëm figurash është paralelizëm ngjarjesh. Ndryshe nga ata dy, të cilët në lavdin e tyre jetuan e dëshmuan të gjitha ngjyrimet e dhembjes, duke nisur nga tradhtia deri tek vetmia. Ndryshe nga ata dy që shigjetat e kryengritjes ja drejtuan një imperium i lindor, faktori ko bën një ky malësor të bëj po të njëjtën betejë kundër një imperium i perëndimor, që mes veti lëngon nga përdhosja ideologjisë prej lobizmit, por prap ditë të imponohet e të nënshtroj reptësisht shtete që vuaj nga një inferioritet deri të sindromatike patologi. Malësor dhe dikushim shqiptar në i përshkruan atë Anton Harapi, ja qëfar shkruan a i, të këna që i syni e zemra të e pa atë qetë fisnike që gatite i përmehin shkodër, ata burra vigaj ka shtati, luaj ka zemra të pashëm për dukë, të ardhëshëm ndër mënyrë, aq të hollë dhe aq të shquhet ka mendja, fytynë e tyre një mend e vrugueme prej vuajtjesh por jo e rame, të lehtë ka këmba e të zhdërvjellët për punë, nuk e kishin di rrugën as pak, të vete mendja se po argëtohen dhe jo se pushojnë pas 10 orëve udhëtim të banë në këmbë. Ndej ashtu ndërlikueshëm, por pa u pështjellue, u kishte ra një hije burrnie e jashtëzakonshme, rrit me pushk në krah, arregj me luftimet pandame kundër shkjau, u shtyë me kujtimet paharrueshme të të parë vetë. Bash be se janë ushtar të lem, mos me ja pas lakmi qeta e maratonës. Përpjekja ndërmjet neshe atyne, kjetë diçka një mënd të madhnueshëm, ka përqenin prozën e mozaiku në zakonshëm tjetës, e ka pe inalci në një poezie vërtet idilike, telat e zemër së tyre kur si shim prek ma knaqëshëm, kur paraqitëshin vetit realizua me ëndrën e vetë, si tishte një punë njajtë e himja e tyne në Shkodër, e të njëjtunit e tre bajrakve në Shqipëni, si na pritën, si na përshnetën, si na unjësue me ne, me atë thalbin e shpirtit të vetë, nuk janë punë që kalzohen, ato veç dihen e provohen, por nuk kanë si përshkruhen, as si ravizohen, janë qaste që i ka përcejnë aftësit e shprejhjes dhe hynë dhe ato lamije simfonike të shpirtit, ku veç shijohen madhnit e bukurisë jetës, pa mujt me u përfshi. Ja pra ky ishte modeli malësorit shqiptar, por ishte ama se sot sështë ma, është tjetërsuar, ja kanë thyrë krenarin, e kanë në përkëmbur sundimtar të rinjë të këti vendi. Bi këta gurët e Shqipërisë të këti vendi që lëngone ka cafytet në litarë të trashtë të dorëzimit pa kushte ndaj të mëdhejve. Sërish këvendet një legend, legend jo si ato të bukurat, me trima guximtare vashat ndrojtura, hyjdane, që mishëronin bukurin e maleve kryeneqe të këti vendi. Legend jo si ato të hershmet, me kreshnik të patrembur, që betoheshin në dhe, jo si ato që zgjojnë krenarin e përkatsin etnike kur flasin për rebelin, për mosbindje, për besnikëri, për trimëri. Kanë kohë që kanë dalur së gdhenduri këto legenda mbi gurët e historisë. Sot, ashtu si koha që jetojmë, koha ku kanë humbur deri edhe gjizimet e moralit, nderit, besnikëris, rebelimit e kryelartësis, gdhendet legenda e një malësori që ka që ndryshëm nga legendat e hershme, i duhet ta zvogloje, ta përshtas krenarin e burrnin e ti me atë të matrioshkave, matrioshkave jo ruse, se që kanë një përkatësi tjetër, sorosiane thuhet, por më shumë se prej brumit do t'i quajë sorosiane edhe për ideologjin dhe frimën që përfaqësojnë, frimën e nënshtrimit, frimën burokratike të friksimit, frimën e dështimit, frimën e përuljes, frimën e shitjes idealit, së pari atë dhe tare në pas morale ideologjit,
frymën e pajtimit pa kushte që legitimon në shtrimin e njeriut nda njeriut, që për çdo besimtar e di mirë se është një nga mëkatet më të mëdha. Pak i zbutur kur bëron prej ignorancës, por fatalisht kur bëron prej friksa interesit. Ky mëlçor që ashtu si çdo figurë emblematike e filozofisë së leadershipit, ndan kombinativ vetëm në pro e kundër, pa tone a hizimet mesme, përsërit historinë, duke ndërmarë sa i vetëm po aqe dhe i veshur me besim e bindje, se ringritja është vetëm një rrugë, një betejë dikur personale e sot ideologjike kundër perandorisë. Për të tretën herë në historinë e këtij kombi, vendos emrin dhe portretin e tij përballë imperiumit. Imperiumi i glorifikuar apo i vërtet qoftë ai, mbetet imperium. E imperiumi detyron ta duash, ta adhurosh, e pse jo? Ta shijosh edhe kohë me shërbimit si konkubin. Faktori ko bëri që ky malësor të ketë në përkëmb matrioshka të sorosiane. Këto nuk janë as tradhtare. E mirë do të ishte se edhe tradhtari i jep pabesisë së tij një motiv, dëshirën për pushtet apo për të rrëzuar liderin. Nuk janë as mishërimet helmit atë thikës hemlatiane. E mirë do të ishte se politika i legitimon helmet të thika. Shumë pak se ka që janë ato. Janë një bimë re e politikës moderne, një bimë që do vetëm të mbi, pak fare pak të mbi. Mjaftueshëm sa të ngrihet disa milimetra mbi lartësinë e dheut. Të ngrihet jo të shkelet pa u vënë re, të ngrihet sa të shihet kur shkelet. Matrioshkat sorosianet bindura se përhumbja identitetit tyre kombëtar e përjedhoi edhe identitetit personal e politik, nuk do t'i bëj kur të zgjedhurit e zgjedhësve për t'ju drejtuar. Dorëzohen të një prej formave të imperiumit. Ju e dini, imperiumi ka disa forma, disa fityra, disa identitete e disa zëra. Sot prevalon bitëshëm kjo imperium ku matrioshkat janë dorëzuar e të gënaqura që do bishmëri e tyre ndaj zërit imperiumit në Shqipëri, justifikon frimarjen e tyre politike, i bënd të ndihen gati, të rritur ambi dhe aqësa për të daluar kur shkelet, gati për t'i pre rrugën këti malsori. Matrioshkat në mision në tyre sa naiva që dhe të përmjerë nga nuancat e përullësis, që vetë shqitja t'jep, e din ndërgjegjësisht mirë se matrioshkat vetëm zvëndësohet, e kështu kjo legend vazhdon të shkruhet, përsa kohë malsori beson dhe bindshëm me ekzekuton me matrioshkat e imperiumit në përkëm tezën e John Maxwellit se leadershipi është influencë, as falet as shkëmbehet, as negociohet, as merret përvjedhshëm ai. Ka lider pa pushtet, ashtu si që ka pushtetarë që do vdesin me dhimbjen se kur s'mundën të frymëzojnë. Legendë jo si të para të shtjo, legendë se e latishme a kjede e relativizuar në meskinitetin e kohës. Betejat janë madhështore kur bëhen mes të barabardëve, e kur kauzët tyre kanë dinjitetin, burnin, emrin, patriotizmin e lirin, e shtrejnët është liria në skambje. E pamendueshme është të luftosh për dinjitet kombëtar, kur copat e trupit i ketë shtyura e kur zemra është sa e uritura që dhe e dobe, edhe prap të luftosh për lirin me skamje, së shëndoshta mishrimi më hynori karakterit njërzor, por i malësori shqiptar, do thoja. Dhe këto reshta i shkruan autoria Prambera Shehaj në publikimin e syri.net, na kujton se legendat sakonisht mbyllen, duhet me u njoft me fundin e këti malësori. Legenda gdhendet, ende gdendet e shumë që sot e lexojnë i dëshirojnë ati lavdin, pse jo, duke shpresuar në atë lavdi diçka për veti. E kush gjakësotësisht lexon për këtë malësor, shkon të gurët mëtej e përpiqet të njoftohet me fundin e atyre që rebelohen bindshëm nda imperiumit. Kupton qartë, kupton, se fundi ka qenë si natyror, ashtu edhe agresive fatalist. Veç nëse i cili rast fundi tyre është gëdhendur si legendë, e si tilë i shkruajnë gurët e historisë edhe sot. Kështu e ka të ndisën malësorin shqiptar, sundimtarët e gjakuton, ata që se njohin derin, e që atë dheu në kanë zirë për të ashtur në tregjet evropiane. Faleminderit.